Në hetime të tilla, pra në arrestime të personazheve të rëndësishëm, policia lidhet me një anë nga Spagu dhe nga Byroja Kombëtare e Hetimit, merret si mbështetëse sepse me ndihmën e policisë do merren edhe persona do dërgohen në dhomat e paraburgimit kur arrestohen. Por policia nuk përfshihet në hetime në SPA, ka vetëm rol veprues ku përfundojnë hetimet dhe i kërkohet ndihmë pastaj policisë për të arrestuar këto persona dhe për të çuar për të përballur me drejtësinë. Policia ka vetëm rol veprues ku kanë përfunduar hetimet, nuk kanë ndonjë rol të veçantë policia. Por policia duhet të bëjë punën siç duhet, të mos përfshihet me grupet kriminale, të ketë parim kryesor rendin dhe sigurinë për qytetarët. Pra, jo të mbrojë grupet kriminale dhe personazheve të botës krim, nuk është polici shteti kjo. Madje edhe agjencia mbikëqyrjes policore është institucioni më kot. Kot, thjesht emri, marrin lekë kot. Në fakt, Kjo është kot fare, Iglip, agjencia. Nuk e di çka ka bërë për të agjencia qenë, mbikëqyrjes policore deri më sot. Asgjë. Thjesht rrin kot, vegetojnë. në fakt, për të qenë korrekt edhe me teleshikusit, Partia e Lirisë ka reaguar dhe thotë, pas lajmit, përshëndetje, thot duke marrë shkak nga një lajm i publikuar nga Report TV dhe Shqiptarja.com, Partia e Lirisë sqaron se në ambientet e Partisë Lirisë nuk ka ardhur asnjë oficer i BKS për të bërë kontroll në zyrat e kryetarit Partisë së Lirisë, Zotit Ilir Meta dhe në Seli. Partia e Lirisë nuk ka asnjë njoftim apo djeni për një kontroll të tillë të BKS, thuhet në njoftimin e Partisë së Lirisë sikli. Kjo sjellje, ky qëndrim i Partisë Lirisë në këto momente si ju duket vetë nga informacionet tuaja? E thashë dhe më parë që duhet një informacion zyrtar nga autoritetet nëse kanë bërë kontrolën në zyrën e Partisë së Lirisë. E thashë ka dhe të shumë çështje të hapura, pra nuk është vetëm çes dia, por edhe çështja e lobimit dhe një kallëzim për ish kryetaren e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi për operacionet plastike. Nga gazetari kolegu jonë Andrea Tikdoci. Dhe prania e një automjete si pas medias shqiptare.com dhe report dhe automjete të bëros komptarë të jetimit që mund të ketë shkuar në zyrat e Partisë Lirisë. Dhe nësë është e vërtet, Partia e Lirisë normal që nuk do e parnoj këtë informacion. Por, si që thash, nuk kanë shumë rëndësi shkoj apo nuk shkoj Byroja Kombëtare e Hetimit për kontroll të zyrat e Partisë Lirisë. Informacioni që ne kemi dhe që është i konfirmuar nga burime zyrtare është që afera çes dia është drejt përfundimit, pra. Është drejt përfundimit dhe drejt hetimit, përfundimit të hetimeve të kësaj çështje dhe një nga persona cili është marrë në pyetje disa herë është kreu i Partisë Lirisë, Zoti Ilir Meta dhe i takon autoriteteve të drejtësisë të përcaktojnë nëse ky person është i përfshirë në këtë aferë korruptive apo jo, nëse po të marrë dënimin e merituar nga autoritetet lisbetuese dhe autoritetet drejtësisë shqiptare. Por sa i përket këtyre informacioneve që shkoi një automjet i BKH-s, ne mediat marrim informacione edhe nga burime